Presidenti Atifete Jahjaga është takuar me ambasadorin e mbretërisë të bashkuar në Kosovë, Jan Klif, I cili e ka përgëzuar për zgjedhjen e saj dhe ka thënë se vendi I tij do të vazhdojë përkrahjen për Kosovën në të gjitha fushat. Ambasadori britanik ka vlerësuar se është e një rëndësie të veçantë perspektiva e qartë europiane për Kosovën dhe avancimi I saj së bashku me vendet e tjera të rajonit drejt antarësimit në BE. Ai tha se dialogu me Beogradin është I rëndësishëm dhe se zgjidhja e problemeve praktike është jetike. Ndërkaq presidenti Jahjaga ka deklaruar se Kosovës I duhet vendosja një marrëdhënie kontraktuale me BE-n në mënyrë që të qartësohet e ardhmja e saj. Ajo tha se Kosova po I kushton kujdes marrëdhënieve me shtetet fqinje në mënyrë të veçantë marrëdhënieve me Serbin, posaçërisht dialogut që po zhvillohet në Bruksel me lehtësimin e BE-s. Presidenti theksoi se dialogu do të ketë sukses pasi palët do të gjejnë vetëm zgjidhje europiane që janë interes të të dy popujve dhe të të dyja vendeve.